thesi shpuar me rëri vantaku të propave nga platorën e Sturi. Tashmë për zgjedhjet e 25 prillit dhe rezultatin e tyre, në lojë janë tre aktorë. Nuk është më vetëm PS dhe PT apo majorancë dhe opozitë, nëse në këtë të fundit fuzin dhe partitë tjera që u rreshtuan me apo jashtë PT-s. Në lojë janë dhe faktori ndërkombëtar, që së pari, nëpërmjet OSB-së Odirit, kanë dhënë vlerësimet paraprake dhe që raporti i ploti më vonshëm do të ndikojë në proceset e Shqipërisë në çështjet e integrimit. Janë tre aktorë pra, por secili me dallueshmëri të skajshme në qëndrime dhe në vlerësimet për zgjedhjet. Së pari, PD vijon të njëjtin qëndrim me mosnjohjen e rezultatit, ndonse deklarohet se grupi deputetëve të saj do të ulet në parlament në shtator. Pasha vijon turin e tij të takimeve në qytete të ndryshme, duke vijuar të njëjtin refren të masakrës elektorale, ndërsa kritikët i thonë të dorëhiqet si humbës. Ndërkohë, vandaku i provave që PD ka paraqitur në KQZ e që kërkon përsëritje të zgjedhjeve në nën qarqe, por rezulton si thesi shpuar me rër. Ndërkohë, PS shpalos platformën e investimeve për mandatin e tretë dhe i shtrin dorën e bashkëpunimit PD-s në kryerjen e reformave në dobi të vendit. Ndërsa ndërkombëtarët duket se nuk janë ndikuar as pak nga ankesat e opozitës për sa u përket zgjedhjeve. Washingtoni dhe Brukseli theksuan se mbështesin raportin paraprak të OSB-së Odirit, sipas të cilit zgjedhjet ishin të mirë organizuara nga administrata zgjedhore. Fushata ishte gjithëpërfshirëse dhe dita e zgjedhjeve ishte e qetë. Bashkuesit ndërkombëtar të zgjedhjeve theksuan se partia në pushtet përdori burimet qeveritare në fushat, ndërsa nën punësit të administratës, sipas tyre, patën presione dhe stimuj për të mbajtur anën e qeverisë. OSB-së Odir po përgatit një raport të plot mbi zgjedhjet, ndërsa në raportin paraprak theksoi se procesi zgjedhor rezultoi të ishte i suksesshëm në përgjithësi, ndonse vëzhguesit morën shumë pretendime për shpërblerje votash, të cilat po hetohen. Ata dënuan tensionimet dhe vrasjen e një personi në Elbasan dhe plagosjen e disa të tjerëve disa ditë para votimit. Nisur nga kjo panoramë, dhe nëse marrim gjykimin e ndërkombëtarëve si arbitër, rezultati i zgjedhjeve pavarësisht në një problematike në hetim, asgjë mund të vihet në diskutim. Dhe PD duhet të ridimensionoj veten dhe qëndrimet në realitetin e partisë që ka humbur zgjedhjet.